Gjykata e rrethit gjyqësor Fier prej kohësh po përballet me një fluks kërkesash për urdhra mbrojtje që vijnë nga gratë për bashkëshortët e tyre. Vetëm gjatë 4 mujorit të parë të këtij viti në gjykatë janë depozituar nga femrat rreth 50 urdhra mbrojtjeje, ndërsa avokati Ermal Hamataj, teksa e konfirmon këtë problematik, ndalet tek arsyet që çojnë në këtë fenomen. Pse ndodh? Dihet tashmë botërisht që shoqëria shqiptare është shoqëri e dhunshme. Dhe bashkëshortët ose burrat shumicën e rasteve i shikojnë gratë si prona tyre, edhe jo si bashkëjetuese tyre. Dhe nisur nga kjo, duke qenë se në subkonsciencën e tyre është krijuar ideja se gruaja është prona ime, aty sipas mendimit tij lindet drejta që të kërkojë çdo gjë ndaj bashkëshortes tij, madje edhe ta dhunojë atë. Ndërkohë një tjetër problem është zbatimi i urdhrit të mbrojtjes. Si mund të lëshosh një urdhër mbrojtje ndaj dy bashkëshortëve, cilët jetojnë në një banesë? Dhe kjo, duke qenë se bëhet dhe bëhet me shpeshti jashtë masat madhe ky fakt, sjell që pas lëshimit të urdhrit të mbrojtjes, dy bashkëshortët, edhe pse janë në dhoma të ndara, mund të konfliktojnë sërish. Dhe tashmë këtu është më e bukur. Në momentin e dytë që bashkëshortja vetë edhe bën një ankesë në komisariat, kjo nuk është më një çështje që mund zgjidhet civilisht. Është një vepër penale. Ndërkohë, lidhur me këto denoncime, Blutë e Fierit kanë prangosur 27 persona.